Princesha Bibi Zele. Na ishte njëherë një mbretëri shumë e fuqishme. Mbretëreshës i plotsoi me njëherë çdo kërkesë. Ishte një djalë të vetëm, princin e shtetit, për të cilin ishte e pangopur. Ajo e rriste princin me gjithë të mirat e kësaj bote. Rrobat më të mira, ushqime më të shijshme, mësuesit më të mirë e plot gjëra të tjera. Kur princi u rrit dhe i erdhi koha për martesë, mbretëresha e thiri në dhomën e saj. Një princ duhet të martohet me një princeshë, por ai duhet ta gjej vetë atë. Kur të zgjedhësh nusen tënde, duhet të mendohesh mirë. Mos shiko vetëm fytyrën e bukur. Princesha nuk është vetëm një vajzë mbretit dhe mbretëreshës. Ajo duhet të jetë e brisht, e zgjuar dhe hirplot, me shije për të veshur dhe të mbahet me dinjitet. Më e rëndësishmja, gjëja që do të dallosh më njëherë tek një princeshë është se princesha e vërtet ka një zë angjëllor. Princi pranoi këshillat e mbretëreshës dhe me lejen e saj u nis po rrugë për të gjetur nuse për vete. Princi, ndjekur nga shërbëtorët e tij, udhëtoi shumë ditë për të arritur në mbretërinë më të afërt. Ai shkoi tek mbreti dhe paraqiti veten e tij. Mbreti u gëzua me princin, pasi ai ishte i pashëm e i sjellshëm. Mbreti e dërgoi atë tek vajza e tij që e kishte për martesë. Princi u gëzua kur e pa princeshën e bukur në dhomën e saj. Princesha e veshur bukur, por recitonte një poem. Tungja tjeta, princesh! Tungja tjeta! Princi shtangu në vënd, sepse zëri vajzës ishte i shëmtuar. A jeni mirë? Mos doni t'ju sjell pak ujë? Jo, nuk kam etje. E mirë. Pra, ju lutem, vazhdoni të lexoni poezin tuaj. Më duhet të largohem tani pasi po bëhet vonë. Takimi me ju ishte shumë i këndshëm. Princi, pak i shkënjyer, vazhdoi udhëtimin e tij për tek mbretëria fqinje. Ai arriti tek kështjella dhe takoi mbretin. Mbreti dhe mbretëresha u gëzuan kaq shumë me princin e bukur, saqë e ftuan më një herë të takonte princeshën. Princi shkoi tek dhoma e princeshës. Ai pa një princeshë të bukur të ulur në tavolinën e bukës. Ajo po ushqej me vaktin e saj. Princi e përshëndeti atë. Ajo asi hoti syt princit. Ajo po hante me grykësi të madhe. Princesh, ju qën keni e zën, po ju i lë vetëm me ushqimin tuaj të zgjedhur. Dhe princi u largua nga mbretëria. Pasi udhëtoi për shumë ditë dhe në shumë vende, princi nuk mundi të gjejë një vajzë të përshtatshme për martesë. Ai i shkënjyer u kthye në mbretërinë e tij. Prindrit e tij e përshëndetën atë. Ai u tregoi atyre gjithë historinë e udhëtimit të tij. Oh, sa e trisht. Por jam e lumtur që u kthyet në shtëpi pas zgjedhur asnjërin. Jam e bindur se jeta juaj do të ishte e mirë pas martesës me secilën nga ato. Princi pohoi fjalët e mbretëreshës dhe u kthye në dhomën e tij. Atë natë bëri një suhi e madhe. Princi po shikonte nga dritarja e dhomës. Ai dalloi dikë që po i afroi kështjellës. U dëgjuan të trokitura në derë. Shërbyeset hapën derën. Një vajzë shumë e bukur po qëndronte tek dera. Ajo ishte mbuluar me një petë koke këmbë e ishte bërë ujë nga shiu i rëmbyer. Princi, kur dëgjoi një zë të ëmbël vajze, zbriti poshtë me nxitim. Karroceri im humbi rrugën nga shiu. Tash drita të kështjellës të erdha. A mund të jeni bujar duke më mirëpritur sonte? Patjetër, jeni e mirëpritur. Më lejoni t'ju heq mantelin. Princi e mirëpriti atë në kështjellë. Teksa mori mantelin e saj, ai mendoi se ajo ishte vajza më e bukur që kishte parë ndonjëherë. Ai kërkoi shërbëtorëve të kujdesen për vajzën dhe shkoi tek mbretëresha për ta njoftuar. Mbretëresha u nis për tek vajza. Ajo ja hodhi syt, por nuk e pëlqeu atë. Ajo nuk është princeshë birë. Shikoje fustanin e saj të pistë dhe të baltosur. Ajo nuk ka shërbëtor me vete. Një princeshë e vërtet, pse do udhëtonte gjatë një shiu kaq të rrëmbyer? Por mama, nuk kam parë kurrë një vajzë kaq të bukur të ecë me kaq jeshi. Mbretëresha e kuptoi se princi ishte i dashuruar me të. Ajo bërë një plan që ta hiqte qafe, duke provuar se nuk ishte një princesh. Do ta vë para një prove. Sonte, do ta vëm të flejë në një krevat mbretëror me 10 dyshek të butë.
poshtë dyshekëve do vë një kokër bizele. Nëse ajo është një princeshë e vërtet, do të jetë e brisht aq sa për ta ndjerë bizelen. Princi kishte besim te nëna e tij. Mbretëresha urdhëroi shërbëtorë të vinin një kokër bizele poshtë dyshekëve të vajzës. Princi e shoqëroi vajzën në dhomë. U vendosën shkallë për të arritur shtratin. Mirpo vajza nuk mundi të flinte gjatë gjithë natës. Ajo u përpoq, por më kot. Vajza u zgjua në mëngjes dhe thiri një shërbëtor. Jam kaq e lodhur. Ju lutem mos i tregoni princit, por ishte një shtrat i tmerrshëm. U ndjeva sikur kishte një tull brenda ti. Nuk vura gjumë në sy gjithë natën. Princi e mori vesh ankesën e vajzës dhe nxitoi për tek ajo. Je një princeshe vërtet, apo jo? Të lutem, martohu me mua. Do të martohem me ty, po me kusht që të mos flem më në atë shtrat. Princi edhe princesha u martuan, edhe jetuan të lumtur për gjithmonë.